Ka qenë një ditë kur motra e mërzitur nga gjithë hallet që kishte me rrugën drejt liçenit. Dhe në një moment duke bërë atë veprim që nuk duhet bërë, sepse vetëm Zoti na e merr jetën, ai na jep dhe ai na e merr. Ti bie telefoni. Dhe i thua motrushe si e? Dhe ajo siç ishte përballë liçenit, kthehet dhe niset drejt shtëpisë. Më thanë drejtën ardit, unë me të vërtet, gjithmonë, a kupton që kam, e kam marrë në telefon, edhe e dalloshe, gjithmonë që kur më nga zori, e dalloshe që ka një pahallë ose një problem ose diçka të tjetë. Rubja ka mundësi, e ke pashtu që ti jape një knasi e ti tjetër. Edhe një moment për shemë, kur është momentet vështira, thjesht mund t'i jape diçka, një mendim ose diçka, si Rubja të relaksohet nga truni. E kam pas si shpirt, ta kuptoj, gjithmonë e kam dashur fort.